Shtimi numri të rasteve të prekur me COVID-19 në qytetin e Gjirokastrës ka shqetësuar jo vetëm banorët e qytetit, por edhe organizma dhe faktor të ndryshëm të jetës publike në vend. Ish-deputeti i Partisë Demokratike në Gjirokastër, Tritan Shehu, ka denoncuar se këto raste janë rritur për shkak të papërgjithshmërisë organeve shtetërore, që me organizimet e festave dhe aktiviteteve propagandistike kanë ndikuar në përhapjen dhe daljen jashtë kontrollit të pandemisë së COVID-19. Si pasoj e papërgjithshmërisë propagandistike, unë do thoj kriminale, të Rilindjes, e cila bëri që këtu të plasi bombë e vërtet biologjike që po dëmton shumë rënë qytetarët e Gjirokastrës. Ne kemi 74-75 raste të reja dhe një numër testime është të bërë 140. Pra, pozitiviteti i testimeve është mbi 50%. Alarmat madhë se ky epidemiologjik nuk ka. Për pos përhapjes për shkak të mungesës së kujdesit nga ana e shtetit, Shehu vuri në dukje se spitali rajonal i Gjirokastrës i ka kapacitetet e nevojshme për t'i kuruar pacientët e COVID dhe dërgesa e tyre më njëherë në Tiranë është një veprim i pamatur nga ana organeve përkatëse. Vjen të shumë të smurët nga Gjirokastra që çojnë në Tiranë. Padyshim, në këtë moment presioni psikologjik mbi ta, tensioni mbi ta, shpenzimet ekonomike mbi ta janë shumë të larta se nëse ky mikim do sigurohej këtu, në spitalin rajonal të Gjirokastrës për gjithë qarkun e Gjirokastrës. Pse spitali rajonal i Gjirokastrës akoma vazhdon të jetë i mbyllur? Edhe më herët te kemi trajtuar dhe kemi vënë në dukje këtë fenomen të përhapjes së COVID në qytetin e Gjirokastrës, pas organizimit të disa aktiviteteve nga bashkia, por siç edhe ish-deputeti e theksoi, përgjigja që është marrë nga organet ka qenë vetëm heshtja. Ndërkohë që sot për shkak të rritjes së numrit të rasteve në këtë qark, u mbyllën pjesërisht dy fasoneri nëpërmjet dhe një në Gjirokastër, mbyllje pjesëshme e drejtorisë së tatimeve dhe gjobitje katër qytetarëve për thyrje të karantinës.